Ku i gjen ti lekët? Për PD-ja, domethënë. Po. Ku i gjen lekët? Jo, më jo vetëm për fushatën, sa se do thon fushat të vogël po bëjmë, modeste. Po, pra, po, ja ta them. Ku gjen lekët që paguan në zyrat mundë qendër Tiranës të ish bankës islamike? Po, e vërtet. E vërtet, ja ta them unë, se kam detyrim në fakt, jo vetëm për pyetje, shumë. E ke ligjore, e ke ligjore. Po, për ligjore, po. Mo thuaj. Atëherë po ta them. Partitë politike marrin çdo vit nga një fond. Dhe ne po përdorim sot që flasim, jo më larg se sa sot në mëngjes pyeta atë që merret me këtë punë, deri ku ka shkuar, dhe ka shkuar vlera që është shpenzuar, është diku tek 20 milion lek. Të cilat 20 milion lek të reja. Të reja pra. Të cilat 200 milion të vjetra. Po pritë pra. Mos di kur ta them, deri fund pasaj mund bësh edhe ma thuaj po. Punto ekstremativo. Është shuma që Partia Demokratike ka pasur nga fondi i vjetshëm, sepse fondet e reja nuk kanë ardhur akoma, nëse do ta dish edhe këtë. Nuk po e them për të bërë viktimën, po thjesht për të bërë publike dhe gjithë. Pra ju kanë bërë po po dhe po vitet kaluar, po të vitet kaluar më zgjo. Po gjiran më do. Po. Të skeni dhënë këtë. Pse pse i mbani të fshehta këto detajet e vogla me që jeni dhe partit që doni vlera. Po po, apo e them. Un apo e them. Jo, pse s'ke thënë për shembull sa kushton qiraja? Sa me tregatro, po dale dale. Sa me tregatro keni? Ore mund ti marrësh të gjitha, mund të vish çani. Ku ti marr? Si gazetar. Ima jo, vi, ma vi, se ka problem. Mund të vi, po, dhe ke parë, dhe ja po për të themë. Ose të janë sekrete, më. Si janë fare sekrete, më. Si thua. Ja fare, si janë fare sekrete, më. Si thua, sa? Ja më për të themë. Sa kushton qiraja? Shuma që është aty, shuma që paguaj. Jo, shuma, jo, sa kushton qiraja? Po për qiraja, pra. Paguaj diku ke 3500 euro në muaj. Në muaj? Në muaj. Që është qira goxha e madhe. Po sepse Selin tonë ka zaptuar sa Liberisha, o zotri.